ka jetën shumë liqen dhe kjo është shumë problematike. I kena bërë thirrje dhe kryetarit bashkisë, na dim ku më juan ku ti dërguja, kupton? Thjesht hale na pas rrosash tur për ne, vini hujllët na gjen zonën tonë kështu. Ashtë turp, një mënyrë ashtë të thjesht. Kjo zonë ka afërsisht 50 barka. 20 prej tyne organizoj, nuk ke asnjë lloj nevoje tjetër, vetëm siguro karburantin. Edhe dalim me imlelli, vetë. Vetëm karburantin na kishin siguruar, ne e kishna mlell. Edhe e kishna pastru liqeni, e kishna majt pas. Liqeni, deri në qendër të fshatit, to plan, është bë funksionale, është hap nga bashkia e Vaudesit me zero budget nga shteti, por me mjetet dhe të ardhurat e bashkisë Vaudesit. Nga jo priull që ne kemi bë funksionale këtë rrugë, qëfar ka nëllës, unë po shikojt e që kjo nuk është mirë majtë ma, dhe që duhet për me bë, cilat janë kërkesat tuja? Kërkesat tuja edhe ta shi rrugën poshini vetë, që është ashtë bama spajt nuk ashtë pastrua, asë një herë. Ashtë e po pastrua. Ka ardhë si herë, si mjetë ma. Asë si mjetë ma, që është e kena pastrua nuk ka ashtu. 2018. 2018. Edhe kërkojmë tash për pastrimin e rrugës. Mirë su gjeta, tita. Si, e dajve bura. E mirë. E të më debi. E mirë. E tjeta. Si një bura. Kjeri që shme partijë punë, që është një të dhe me thani, i maruam, i ceptuam, për kërësht mi tash dy, jo, mi dhe të pasë më tërë, si e kam lill, e përnua rrugullua në forësat mija, si ko mutë, shku pas të akot, si duhet me përnua, po në të forësat mija, mos një si në fëmija, në kërënd rrugullua, kom se pjesha vetë, se biletash vojnë në një të shtylla, si pjesha vetë, mirë të kia. E rri për ua sa ku mujt, po s'kum po s'ta kota s'për vjeti se me halë, me probleme, me 5.000 e kje për nësysh, edhe kum punu sa ku mujtën të. Po thmi të rritë zotim, u kjo dytyre shtetit, që kjo gjenje duhet të nërshojnë në mënyrë urgjende. Kjo është rëzik, ja ku a shkolla këtu, ja ku e në fmit, dhe me këtë dhoj situatë, me të dhoj gjenje, është katastrofë. Jërë, të rritë zotim, kjo është jetë. E ta povë zotë i rrugën ori. Gjithë bashkë, në që se ne dojemi gjithë bashkë të bashkuëm, gjithë gjatë dhëtë bashkë. Dhe të rrimi, është dhe të nga bashkë, dhe asaj nga bashkuëm. Pa tjeder, është e vërtet. Dhe unë po të siguroj, po të garantoj që gjithë këtë rjetë, jo drejtë të shpia jotë aty, dhe jo para shkollës këtu, por këtë dojë rjetit do tjetë në mënyrën më urgjente, i riparum, rekonstruksion totali këtë rjetit, sepse përveç fëmive këtu ku është qenër e fshatit, që është jashtë zakonisht alarmante, por dhe afër banesave dhe në përkullota edhe barit, edhe barit, janë gjithmonë pranë çdo lloj rreziku. Truajt zotit pashim. Faleminderit. Se pasha zotin, një dhe drita është kryesoria se rrinë njerëzit, ose mos të shinë ata. Herë i herë, ka që lo punëtor të vetë, edhe shkolla u bëa ja ku ashtë i këtu, rruga makinë sa që i tja ku ashtë pramtime të këtia, po, rruga makinës pas të, Marko, mësu ashtu, edhe problem, të në pramtimet, ju s'kini që atash për shumë, ju i patë edhe nimat e kryetarit si ishte, e patë edhe shkollën, patë edhe rrugën, po shini edhe dritat, këta ka dalë, do vinë në dritat. Kryesoria këti ka tunit jashtë rridi elektrik. Takohemi bashkë së tu, është një nër fshatrat më të mrekullueshëm të bashkisë Vaudesit, është një nër fshatrat që ka banor dhe familjar që jetojnë tu 12 mujt e vitit, më shumë se shumë fshatra të tjera të kësaj zone. Është një zonë që meriton dhe duhet ketë një vëmendje. Unë jam këtu për t'ju garantu ju sot dhe për t'ju jo premtu, por për t'ju thanë që i gjithë kjo rjeti elektrik, i gjithë rjeti elektrik do të rekonstruktohet me në një afatit të shkurtër me gjithë shtylla dhe i gjithë rjeti bashku me kabinin elektrikit. Edhe njëherë, kjo nuk është premtim, por kjo është dhe programi i Partisë Demokratike pas datës 25 prillë. Që dojeni në qenër të vëmendjes për gjitha shqetësimet tuja që ju keni.